إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Me të vërtet lavdërime dhe falënderimet I takojnë vetëm Allahut, ata e falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej gabimeve tona dhe prej punëve të këqija tona. Atë që Allahu e udhëzon nuk ka kush e humb, dhe atë që humb nuk ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet pos Allahut dhe se Muhamedi alayhi salam është rob dhe I dërguar I Tij. Jemi duke tregu jetën e pejgamberit alayhi salam. Jemi tek thirrja në Islam jashtë Amerikës. Deri tash pejgamberi alayhi salam kishte thirr në Islam vetëm brenda Amerikës. Tash nis me dal jashta. Në muajin Sheval, në vitin e 10 të pejgamberllokut të Muhamedit alayhi salam, pejgamberi alayhi salam shkoi prej Mekës për në Taif. E Taifi është 6 milje apo 7 milje larg Mekës. Këtë distancë e ka bo pejgamberi alayhi salam në kamp. S'ka shku, s'ka pas mjete të asaj kohe, as kali, as deve, me u thu pejgamberi alayhi salam. Ka shku disa kilometra, ka dal jashtë Mekës, çka me ba? Me thirr rrugt të Allahut. Me kry misionin e tina, me shku dhe me thirr popullin e Taifit në Islam. Ja u tregu se cila është e vërteta dhe më u kumtu shpalljen. Gjatë rrugës për në Taif pejgamberi alayhis salam krejt fisë që ishin gjatë rrugës dhe njerëzit që I shifte pejgamberi alayhis salam gjatë rrugës I thëriste në Islam. Mirë po, asnjëri prej tyre nuk e pranuan të vërtetën. Kur mbriti pejgamberi alayhis salam në Taif, ul me njerëzit aty dhe nisi mi thirr në Islam. I thirri që mi besu Allahut edhe me ndihmu të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Njëri thot, unë thot do ta shkuli thot mbulojën e Qabës, po që me të vërtetë Allahu ty ka dërguar pejgamber. Deri dyti dhe thot, as pas ka me Zoti me dërgu që tërkam, po ty të pas ka dërgu si pejgamber. Deri treti, thot pasha Zotin, thot kjo është hera e parë dhe fundit, qonë dal ty para dhe foli me ty. Se thot nëse ti e pejgamber, atëherë thot nuk më kohijo në më dalë dhe me fol me ty. E thot nëse ti nuk je pejgamber, ti je gënjeshtar dhe prapë unë nuk ban e fol me ty se ti je gënjeshtar, ti njeri I keq. Pejgamberi alayhis salam qëndroi në Taif 10 ditë. Nuk shkoi për pushime pejgamberi alayhis salam Taif. Në të nxehtë të madhe të shkretirës, në të vap të madhe, shkoi disa kilometra me vadavet, me thirrje në rrugt të Allahut. A ka më mirë se ai që thret në rrugt të Allahut? Dhe thotë unë jam prej muslimanëve. Fjalë më të mira janë fjalë kur na e këshillojnë dikan. Kur na e këshillojnë dikan për vepra të mira, për namaz apo për çfarë do qoftë ajo. Fjalë më të mira janë ato kur na I thirr njerëz mu largu prej mëkateve. Pra daveti thirrja është misioni I pejgamberëve, mirë po edhe na do të me pas si mision brenda mundësive që I kena me vadavet familjen, shokët,
dostat, kolegët në punë, kudo që tina, për nda mundësive tona me bodavet, edhe mi afru njerëzit ka xhamia, mi afru njerëzit ka islami, mi afru njerëzit ka Allahu subhanahu wa taala, ka fitimi i kënaqësisë Allahu subhanahu wa taala. Pejgamberi alayhis salam shkonte tek prisit, edhe drejt për drejt, ju konton të shpallën dhe i thirrën në islam. Sa që ato i thanë, lëshoje vendin tonë dhe e këtha prej tujit. Kështu i thanë pejgamberit alayhis salam, edhe i lëshuan horat, edhe njerëzit e këqit të Taifit, edhe ju vërsulën pejgamberit alayhis salam, dhe sa pejgamberi alayhis salam ishte duke dalë prej Taifit dhe unis me shku në Mekë. Ju vërsulën këtë pejgamberit alayhis salam, djathtë tas majtas. Shumë njerëz u bën duke e shoh pejgamberin alayhis salam dhe duke e fy të zgjedhurin e Zotit. Sa që më nisët edhe me godit. E goditën në kam, edhe i dul gjaku, këpusa pejgamberit alayhis salam, apo nallat që i ka pasën, i mbushën me gjak. E goditën pejgamberit alayhis salam me goditje shumë të forta. Rrethina u mlodh një mori prej njerëzve, shumë njerëz. E Zaid ibn Harithi, që kishte shku në Taif me pejgamberin alayhis salam, e mbronte me trupin e vet pejgamberin alayhis salam. U gjunte te pejgamberi alayhis salam, e mbështjelte me trupin e vet, vetëm mos me godit ata. Ç'është dashuri të madhe kishte për të dërguarin e Allahut. Se dashuria nuk është vetëm fjalë. Dashuria është në vepër. Po dia va thonë du filanin, ama ti kur nuk i nimon atina. E du filanin ti kur nuk ja thoni fjalë të mira atina. Ti pa dia va thonë du filanin kur se këshillon. E shetu bë kaç, edhe nuk e këshillon. Ti do të thonë se do të mirën atina, ti nuk e do ata. Se ti kur e do ti ka patjetër se ki me këshillu. Ka më tart kaç kur ai ka me vepru gabim diçka. Ka më tart kaç kur ai bani vepër që çon jam xhenemit. Pra dashuria është në fjalë. Dashuria është edhe me vepër. Dashuria më e madhe është dashuria për Zotin. Për Allahun e lartëmadhëruar. Na e shprehmi me gojë se dojnë Allahun, e dëshmojnë me fjalën la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pastaj e dëshmojnë me vepër, i bëjnë asaj të krijuesit të gjithësisë. I bëjnë në sejdë Allahut, jetojnë konform halalit të haramit, konform urdhrave të Zotit. Kështu shpreh dashuria ndaj Zotit. Me fjalë dhe me vepra. Ai dhe Zaidi, pejgamberi alayhis salam dhe Zaid ibn Harithi, duke u largu prej Taifit, u mbështetën në gardhin e një kopshti. Pronar të atij kopshtit ishin Utbe dhe Shejbe, këto ishin djemt Rabias, të cilët jetonin 3 milje larg prej Taifit. Pasi që u fshan pas këtij gardhi, vagabondët nuk nisën mu largu mos me njek pejgamberin alayhis salam dhe Zaid ibn Harithin. Pejgamberi alayhis salam hyri në kopsht dhe ul në rrosh afër një muri. Pasi që pushoi pak dhe u kthjell prej goditjeve të mëdha që i kishte marrë prej banorëve të Taifit. E thani lutje pejgamberi alayhis salam, bëni një dua, ku tha: "O Zoti jam, të lutem të më japësh fuqi edhe të më nxjerrësh nga kjo situatë tejet e vështirë në të cilën gjendem. Të lutem të më mbrosh nga poshtrimi njerëzor. O më i mëshirshme, ti je mbrojtësi të dobtove, ti je mbrojtësi im. Të lutem mos më lëtat me mëshirën e të hujve, të cilat më pritën armiqësisht. O Zoti jam, thot mos më lë në duart, mos më lë në duart e këtyre. Mos më lë në duart e banorëve të Taifit." E kur e pan djemt e Rabias, Utbe dhe Shejbe, gjendjen e pejgamberit alayhis salam i goditur, i lodhur, i raskapitur, i mërzitur pejgamberit alayhis salam dhe i pikullum. Te ata u zgjuan ndjenja e mirësisë, këto ishin musliman. Andaj e thirrën robën e tyre djaloshin, Adasin, dhe i thanë shko dhe çoja një kalavesh rosh këtij njeriu. Shko çoja një kalavesh rosh Muhamedit alayhis salam. Kur shkoi Adasi, ja çoni kalavesh rosh e mor pejgamberin alayhis salam dhe bën bismillah. E mor tha bismillah në emër të Allahut, e përmendi Allahun. E pastaj e hangri rushin. Adasi tha, kështu tha nuk flet populli jon. Kështu tha, me tha bismillah në emër të Allahut, tha nuk e flet populli jon. E pejgamberi alayhis salam për vet. Prej nga jeti, dhe cilës fej i takon.
Ai tha, unë jam i krishter prej Ninive. Thot pejgamberi alayhis salam, ti kokëshe prej fshatit të njeriu të mirë, Yunus ibn Metejit, Yunusit alayhis salam, të dërguarit të Allahut, pejgamberit Yunus. E pejgamberi alayhis salam ky i thot, ti ka një ti, Yunus ibn Metejin, ti ka për një ti këtë njeri të zgjedhur. Pejgamberi alayhis salam thot, ai është vallahu im, ai është pejgamber të dhoni, jam pejgamber. E Adasi e përqafoi fort pejgamberin alayhis salam. Filloi mi aputh kokën, mi aputh duart dhe këmbët, ndërsa djemt e Rabias, Utbe edhe Shejbe, vetëm më shikonin se çka është duke bë Adasi. Unë e çova minimum këtij na më dhon rrush. Ky shka të bë? Falë ndër me drejtë, shka të bë ky? Kur u kthi Adasi e pyetën, vaj për ty, thot, çka ndodhi me ty? Ai u përgjigj, o zotëri, tha, ky njeri është person çfarë nuk ekziston sot në tokë. Thot, më tregoj diçka që nuk mundet me ditë kurkush tjetër përveç se një pejgamber, një të dërguarit të Zotit. Thot, i mirit jo Adas, nga feja jote do të shpije në fejnë e vetë, e feja jote është më mirë se atina. E pas kësaj ngjarje, pejgamberi alayhis salam doli nga vetë strehimi dhe u nis për në Mekë, me zemër të pikulluar, plot mërzi. Kur ju afrua vendit Qarnul Manazil, afër qytetit, Allahu xhaleshanu ja dërgoi melekun Xhibril bashkë me melekun e kodrave, ku i than, a dëshiron dy kodra që ka gjendet mi rafshu, edhe këtë banor të Mekës mi mbyt ma. Mirë po kështu është që ta pejgamberi alayhis salam. Tha, dëshiroj që Allahu xhaleshanu prej tyre të shpije në rrugë të drejtë, ata të cilët do të besojnë Allahun e lartësuar, një të vetmin, edhe nuk do të bëjnë shirk. Edhe pse i banën kaq pejgamberit alayhis salam, ndesh banorët e Mekës, ndesh banorët e Taifit. Kishte shansën mu hakmar pejgamberi alayhis salam. Mirë po nuk u hakmar. Se ishte i but pejgamberi alayhis salam. Për natyrshmërisë së tij nuk e kishte hakmarrjen, por kishte falje. Dhe kjo është personaliteti i pejgamberit alayhis salam. Hakmarrja e johet në kushte të caktuara. Mirë po më mirë është falja. Më mirë është me falje se sa me u hakmar. Se që përblen Allahu subhanahu wa taala, ndjen kënaqësi. Kënaqësia e faljes është shumë më e mirë dhe shumë më e vlefshme se sa kënaqësia e hakmarrjes. Fal, nëse do të fal Allahu, mëshiroj ato që janë në tokë, nëse do të më mëshiroj ai i cili është në qiell. Zbatoje dhe praktikoje sunetin e pejgamberit alayhis salam. E gjatë qëndrimit në këtë lugim, Allahu xhaleshanu i ja dërgoi pejgamberit alayhis salam një grup prej xhinëve. E për këtë xhin, Allahu ka folur në dy vende në Kur'an. Në njërin prej vendeve është surën Xhin, ku Allahu subhanahu wa taala shpall pejgamberit alayhis salam, "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na Qur'anan 'ajaba." Thoja Muhammed, mua mu ka shpall se disa prej gjinëve kanë dëgjuar dhe kanë thënë, me të vërtetë kemi dëgjuar një Kur'an të mrekullueshëm, i cili udhëzon në rrugën e drejtë. E ne kemi besuar në të, dhe asesi më nuk do t'i bëjmë shok askënd Zotit tonë. Më herët pejgamberi alayhis salam s'kish pas teori mbi botën e gjinëve. E prej këtij rasti, tashmë kish pas, ka nis me pas pejgamberi alayhis salam teori për gjinët, për botën e gjinëve, për botën e gajbit. Se çka thot Allahu në Kur'an, thot, nuk i kam krijuar njerëzit dhe as gjinët për pas të madhërojnë. Më thonë, madhëro Allahu janë të urdhëruar, edhe njerëzit edhe gjinët. Sigur se tek njerëzit ka musliman, jo musliman, ka musliman, të krishtar, hebrej, gjithashtu edhe të gjinët është njëjtë. Edhe ato janë sikur se ne, vetëm se ne nuk mundna mi pa. Ajo është botë e fshehtë për neve. E tash nisi me pas njohuri më shumë për gjinët pejgamberi alayhis salam. Zaid ibn Harithi thot pejgamberit alayhis salam, si do të shkosh për thot në Mekë, pasi ata të kanë dëbu tyje. Ai përgjigjet pejgamberi alayhis salam, përgjigjet Zaidit, i thot, o Zaid,
siç po e sheh edhe vet. Allahu ka zgjidhje për çdo gjë. Dhe sjell lehtësime. Ai do ta ndihmoj fenë e vet, edhe do ta lehtësoj pejgamberin e vet. Kishte pejgamberi alayhis salam mendim të mirë për Allahun. Allahu kishte sprovu pejgamberin alayhis salam. Ai shkoi për të mirë bizin islam, ata e goditën, ata e shajtën, i thënë çka mos. Pra pejgamberi alayhis salam kishte mendim të mirë për Allahun. Dhe na kur nuk bën me pas mendim të keq për Allahun, asnjëherë, në asnjë gjendje, në asnjë situatë, në asnjë moment, pale se çfarë sprova, pale se çfarë gajle me pas, na kena mendim të mirë për Allahun, se çka do që na Allahu na sprovon, ajo është për të pirën tonë. Çka do që Allahu na godet është për të pirën tonë. Na nuk e dina. Allahu e din ata çka na nuk e dina. Mirë po, dhe për shumë sa që Allahu na sprovon, dhe kur kena mendim të mirë për Allahun, e shesh me kalimin e kohës ti vetë vërtetohesh se kjo ka qenë hajër për tyje. Edhe pse në fillim ke hek, tu ka do keq, ama ti vetë ki mu vërtetue. Kina plot raste. Vetë vërtetohesh se kjo është me hajër për tyje. Kështu ka vepruar edhe pejgamberi alayhis salam, duke pas mendim të mirë për Allahun. E pastaj pejgamberi alayhis salam shkoi në shpellën Hira. Prej ku e dërgoi një njeri me shku, me kërku mbrojtje, që me hi në mbrojtje në ati në Mekë, pejgamberi alayhis salam, që s'mi ke me hi. Kiti kishte armiq, kur kush nuk e donte prej muslimanëve pejgamberin alayhis salam, e kishin ndavu prej Mekës. Dhe hyni pejgamberi alayhis salam në mbrojtje në Mut'im ibn Adi, hyni në Mekë. Dhe tha, unë ngrit ki Mut'im ibn Adi, unë ngrit në devën e vet dhe bërtit jo Kureshet, thot unë e kam marrë Muhamedin në mbrojtjen time. Andaj as kush prej juve nuk guxon më ofendu. Kishte hinë qytetën mbrojtjen e Mut'im ibn Adijit. Ekziston rrëfimi ku Abu Jahli e ka pyet këtë Mut'im ibn Adijin, i cili ishte jo musliman. Thot, a je mbrojtës i tina apo i tharit tina? Apo që i ke shtin mbrojtjen tane, apo je bo musliman sikur sa i? A i thot vetëm mbrojtës. Atëherë Abu Jahli tha, atë që e mbron ti, edhe ne do ta konsiderojmë të mbrojtë. Nëse ka hinë mbrojtjen tonë, atëherë s'kena me nguc. Resulullah alayhis salam kur nuk e ka haru këtë vepër të mirë të Mut'im ibn Adi. Andaj në Bedër, për këtë azime robërit e luftës ka thonë, po të ishte gjallë Mut'im ibn Adi e të ndërmjetësonte për këta këtu, të gjithë këta do t'ja leja Adina. E ka mbrojt njerin më të zgjedhur të Allahut, pejgamberin alayhis salam. E në muajin Dhulqa'da, në vitin e 10 të pejgamberllokut, pejgamberi alayhis salam u kthyi në Mekë për ta vazhduar prezantimin e Islamit, fisëve të ndryshme, njerëzve të ndryshëm. Madje afrohej edhe koha e haxhit. Pejgamberi alayhis salam e shfrytëzon këtë rast edhe i viziton të gjitha fisët veç e veç, një ka një, për mi thirrë në Islam. Zuhri ka thonë se Resulullah alayhis salam i viziton të fisët dhe i thirriste në Islam duke ja ofru shenjat e Allahut, duke ja ofru mrekullitë e Allahut. Se sikur të çdo pejgamberi, Allahu subhanahu wa taala kishte dhënë disa mrekulli pejgamberit alayhis salam për të cilat na kena folën. I ka thirr pejgamberi alayhis salam që të largohen nga politeizmi, i ka thirr që të largohen nga besimi në shumë zotë, me besu vetëm një Zot, vetëm Allahun i cili është i vetëm dhe i cili nuk ka shok. Në muajin Shawal, në vitin e 11 të pejgamberllokut, pejgamberi alayhis salam martohet me Aisha radhiyallahu anha. Pejgamberi alayhis salam gjatë jetës së tij ka pas periudha shumë të vështira. Misioni i tij ka qenë për hapjen e fesë Allahut, ku në atë mision ka përjetuar sukses dhe ka përjetuar rënje. Dihet se njeriu njët ka batica. Dikon ngritësh, dikon nënçmohesh. Dikon ki sukses, dikon s'ki sukses, dikon ki më shumë, dikon ki më pak. Jeta është ashtu. Jeta nuk është as veç zi, as veç bardh. Është bardhë zi, është në ngjyra. Njët përjeton sende të ndryshme. Njët përjeton sende që kur s'ka shku mendja që ka mu bo qështu, a u bo qështu. Kështu Allahu e ka bo jetën tokë. Me sprova, me kalje të ndryshme, me sende të ndryshme, me sende të reja, që kur s'ka mendu që kanë ndodhë, po kanë ndodhë. Elhamdulillah, në çdo gjendje, elhamdulillah në çdo situatë, elhamdulillah në çdo moment, e falendrojnë Allahun dhe na falendrojnë ndaj tina.
Në këtë periudhë, mes suksesit dhe dëshpërimit të pejgamberit alayhis salam, vjen Israja dhe Miraxhi. Vjen shkuarja apo ngjarja e pejgamberit alayhis salam, udhëtimi i pejgamberit alayhis salam prej në Mesjidul Haram në Mekë për në Mesjidul Aqsa në Palestinë. E prej në Mesjidul Aqsa në Palestinë për mbi 7 katë qej. Dietarët kanë dhënë disa mendime se kur ka ndodhur Israja dhe Miraxhi, ku dietarët kanë dhënë disa mendime, që nuk dihet se cili mendimi është 100% i saktë. Disa kanë thënë në vitin e 5 të Hijretit, disa kanë thënë në vitin e 10 të pejgamberllokut, disa kanë thënë pas vitit të 10 të pejgamberllokut. Ibn Qayyim thotë se pejgamberi alayhis salam e ka përjetu Isran si udhëtim të vërtet shpirtëror, se ka një iluzion, se ka një ëndër, ka një udhëtim i vërtet. Ka filluar në Mesjidul Haram në Mekë, e ka mbaruar në Mesjidul Aqsa në Palestinë, me përcjelljen e Xhibrilit alayhis salam, me mjetin burak, ka udhëtu pejgamberi alayhis salam. Kur ka mbrin në Mesjidul Aqsa në Palestinë, pejgamberi alayhis salam aty ka fal namaz, dhe është bë imam i pejgamberëve, ju ka pri edhe pejgamberëve tjerë dhe ju ka dal imam atyre. Pastaj në përcjelljen e melekut Xhibril është ngrit në qiellin e parë. Në udhëheqjen e Xhibrilit alayhis salam, gatin e parë ka taku Ademin alayhis salam, babain e njerëzimit, njeriu në parë. Edhe aty e përshëndet me selam dhe Ademi alayhis salam ja kthen selamin me mirëseardhje. Me mirëseardhje. Pastaj ngritet në katin e dytë, në qiellin e dytë, ku aty e takon Jahjan, të birin e Zakariait, dhe Isa alayhis salam, Isain, të birin e Maryamës, ku gjithashtu i jep selam, ja kthen selamin dhe i uron mirëseardhje, pranon si pejgamber. Në qiellin e tretë takohet me Jusufin alayhis salam, ku ndodh kështu njëjtë, i jep selam, ja kthen selamin. Në qiellin e katërt takohet me Idrisin alayhis salam, ku na kena folur për Idrisin alayhis salam. Në qiellin e pestë takohet me Harunin alayhis salam, njëjtë i jep selam, ja kthen selamin. Në qiellin e gjashtë tash takohet me Musain alayhis salam. E duke e lëshu qiellin e gjashtë, Musa alayhis salam fillon me çajt. E pyesin se ç'tyri ti me çajt, ç'ai duke çajt? Ai u përgjigj, po çaj, për ata se populli i këtij djaloshi ka më kanë numër më të madh në xhenet sa populli im, se sa ummeti im. E pasaj bisedë e pejgamberit alayhis salam ngritet në qiellin e 7, ku e takon Ibrahimin alayhis salam. Pastaj, pas qiellit të 7, ngritet në Sidratul Muntaha, ngritet në perden e fundit, ku e takon Allahun subhanahu wa taala. Afroi shumë afër Allahut të lartësuar, pastaj u lëshua afër, aq afër sa 2 harçe apo më afër se 2 harçe. Dhe ja shpalli robit e vet ata që ja shpalli, e këtu mbi 7 kaçi Allahu ja obligoi pejgamberit alayhis salam namazin. Krejt obligimet e Allahu i ka obliguar tokë. Përveç se namazin e ka obliguar mbi 7 kaçi, ku Allahu subhanahu wa taala e urdhëroi Muhamedit alayhis salam me 50 namaze. Pasi që urdhëroi me 50 namaze, kur u kthyti Musa alayhis salam, kur i tregoi Musa alayhis salam se çka ka ndodhur, se Allahu e ka obliguar me 50 namaze pejgamberin alayhis salam dhe umetin e tij, ka kthau te Zoti falut Allahun, që Allahu më ta lehtësoj se s'ka nevojë me zbatu popullin. Theat Musa alayhis salam te Zoti, Xhibril alayhis salam e kthen te Zoti dhe e lut me ja lehtësu. Dhe ja lehtëson 10 namaze. Prap kthehet te Musa alayhis salam dhe i thot ktheu te Zoti se s'ka nevojë me majt. S'ka nevojë mi fal 10 namaze. Prap po kthehet pejgamberi alayhis salam te Zoti, Xhibril alayhis salam pa qenë te Zoti, për qiellin e tina, edhe po zbret në 5 namaze. Prap shkon tek Musa alayhis salam dhe i thot, po të shkon dhe lutë Zotin se s'ka nevojë me krije. E thot mjaft ma. Thot mjaft, kam fituar nga Zoti im, jam i kënaqur dhe e pranoj. Këta çka e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. E kur largohet prej atë, pejgamberi alayhis salam e dëgjon një zë. Thot e realizova urdhrin tim
dhe u alehtësova robërve të me. Ngjarja e Isras dhe Mirajit është një ngjarje që na duhet të marrim mësim. Me marrim mësim që namazin s'ban me lan asnjëherë. Namazin s'ban me lan as kur jenë luftë. Namazin s'ban me lan as kur je i smut. Edhe kur je i smut, edhe nëse jenë shtratin e vdekjes, ke obligim mu fal. S'munësh në kam, shtrit. S'munësh në kam, ul. S'munësh ul, shtrit. S'munësh me marrë abdes, merr tejemum. Je në gjendje, s'munësh me livrit, qashtu dhe pa abdes, dosh mu falën. Në asnjë gjendje s'lejohet me la namazin. Para ndodhen luftë kur Allah e ka thënë se çish me bën namazin luftë, na çina në pazit, na çina në rahatllëk, këtë mira mbollok, na kanë myt të mirat dhe na mos me fal namazin. Kjo është e keqja më e madhe. Kjo është e keqja më e madhe. Pas shirkut, edhe pas kufrit. Kjo është e keqja më e madhe që na ja bëjnë vetë vetes tonë. Edhe e hidherojnë krijuesin e gjithësisë. Çka thon pejgamberi alayhis salam? Se në mes shirkut dhe kufrit, në mes njeriu dhe shirkut dhe kufrit është linja namazit. Por më shirkun edhe kufrin e ka përmend me lëndën e namazit. Çaq punë e rrezikshme që është. Sipas mendimit më të lehtë dietarëve, jo më të rëndit. Sipas mendimit më të lehtë dietarëve, s'ka mendim më të lehtë se kjo. Ai i cili le namazin apo se fal namazin, ai ka bënë vepër shumë të keqe, një mëkat shumë të madh, më të madh se sa me vran njëri, më të madh se sa me pi alkool, më të madh se sa me bëu zinë, më të madh se sa me lut biços. Për gjunave më të mëdha pas kufrit edhe shirkut, është në namazet. Andaj ti kushtojnë rëndësi të madhe, këtij adhurimi të madh, këtij kusht të dytë të Islamit. Ti kushtojnë rëndësi të madhe. Mos më nai namaz asnjëherë. Me fal namazin kohë, me mundu me fal namazin me përkushtim, me përulje ndaj Zotit. Me mundu sa më shumë u koncentru në namaz. Jo me fal namazin hajde ta kryeni një borxh, ta kryeni një obligim. Me fal namazin më kënaq kur falësh. Mu rahatu kur të kënaqesh, kina i mërzi. Qoshi fal dy recate. I bjen Zotit në sejdë dhe lut Allahun, Allah largomi gajlet, largomi mërzit. Mu kënaq namaz, me gjithë prej edhe kënaqësi namaz. Allahu na mësoft të gjithëve. Ibn Qayyim thot, të nesër men porsa agon pejgamberi alayhis salam kthehet tek populli i vet. E njofton popullin e vet për ata se çka i ka ndodhur atina. Populli i nisin me bëj gare. Ti thot ke shku me 100 kilometra, më shtohem, më shumë se 1000 kilometra prej Mekës, ke shku në Palestinë, në Mesjid al-Aqsa për një natë. Je duke na tregu prova neve, si besojnë atina. I vetmi që i besoj dhe i pari që i besoj ishte Abu Bakr radiallahu anhu. Edhe për ati momenti e ka morë nofën Abu Bakr e Siddiq. E Siddiq e ka morë nofën Abu Bakr radiallahu anhu. E Siddiq e vërtet dashës. I besu shumë se i ka besu i pari pejgamberin alayhis salam. Dhe populli pithojnë, na trego se çka ke pa atje. Dhe pejgamberi alayhis salam me lejen e Allahut, pi tregon se çka ka pa atje. Pi tregon cilësitë e atij vendit. Se do çka ka pa atje, dhe prap populli nuk e pranon. Përveç se muslimanëve. Që e pranuan të vërtetën, e pranuan Islamin dhe e pranuan atë çka ja ka shpall Allahu subhanahu wa taala pejgamberit alayhis salam, dhe pranuan atë çka i ka ndodhur pejgamberit alayhis salam. Se gjithçka që i ka ndodhur pejgamberit alayhis salam i ka ndodhur me lejen e Allahut. Kur gjës ndodh pa lejen e Allahut? Kur gjës mund të ndodh me këtë njerëzit edhe këtë gjend? Çka kanë qiell dhe çka kanë tokë? S'mund me bë kur gjë nëse Allahu nuk e cakton. Kur gjë s'mund me bë? Gjithçka ndodh me lejen e Allahut. Prandaj leja e Allahut ndodh. Edhe mos u kalos për kur gjë. Mos u mërzit për kur gjë. Se ka mu bë më e mira për ty. Edhe nëse ti nuk e di. Elusë Allahu në madhruar që Allahu në mundësu me përfitu për këtyre ligjëratave. Elusë Allahu në madhruar me në dhonë sinceritet në fjalë dhe në vepra. Elusë Allahu në madhruar, Allahu i mi pranu veprat e tona, namazin ton. Çdo fjalë të mirë që e thomi, edhe që e dëgjojmë. Elusë Allahu në madhruar me në bo prej banorëve të xhenetit firdaus, me në mbrojt për zjarmit të xhenemit. Zoti ju shpërblet për dëgjimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.